19 efektiv të policisë mes tyre drejtues të lartë janë proceduar penalisht dhe janë pezulluar nga detyra pas zbulimit të një skeme abuzive me fondet e Frontex. Sipas të dhënave, punonjësit e policisë kanë përfituar shuma të ndryshme financiare gjatë kohës që ushtronin detyrën e tyre në misionin Frontex. Skema e abuzimit lidhet me përfitimin e dietave të shërbimit në mënyrë fiktive, ku efektivët në bashkëpunim edhe me përfaqësuesit e dy hoteleve kanë arritur të përfitojnë shuma që variojnë nga 1.000 deri në 2.000 euro. Punonjësit e nivelit drejtues sipas agjencisë së mbikëqyrjes policore nxirrnin urdhra transferimi fiktiv për punonjësit në stacione të ndryshme të policisë kufitare të Korçës, të cilët më pas paraqisnin dokumentat fiktiv për të përfituar dietat e shërbimit. Hetimi një vjeçar bërit mundur që të dokumentohet abuzimi që 19 efektivët e policisë, si dhe dy qytetarë, kanë arritur të vjedhin fondet nga Frontex vlera totale të cilave arrin 400.000 euro. Nga hetimet ka rezultuar se një dietë ditore Frontex është 50 euro, ndërkohë që për një efektiv apo drejtues janë lëshuar edhe shërbime fiktive me dokumenta të falsifikuara edhe për 20 ditë rresht apo edhe më shumë. Burime nga grupi hetimor thanë se për këtë rast janë proceduar gjithsej 40 persona, ku përveç atyre që janë pezulluar nga detyra, pjesa tjetër po hetohet në gjendje të lirë.